Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje dhe mirë se vini në Përputhen. Po takohemi në këtë ditë të hënë me një studio tërësisht të transformuar ashtu siç e meriton kjo ditë në fakt. Ju përshëndes të gjithëve. Përshëndetje Arjan Koromi. Përshëndetje Bora, çfarë atmosfere këtu në studio. Si po ndihesh, më trego pak. Edhe të djem dhe vajzat, po dhe studio është zbukuruar shumë. Është, hajde të fillojmë ta mbarojmë emisionin që të festojmë sot. Të festojmë këtu në studio, të gjithë bashkë. Në studio dhe pas studios. Okej, okay, mirë. Ti po bërë në një dhuratë mua, meqense njëri tjetrit kemi gjenur ti. Ta mendojmë, jam se mos ta shijojmë edhe në këtë ditë. Mirë, do të kemi sot, siç e shihni edhe nga studio e ndryshuar, edhe një program ndryshe, sigurisht dedikuar Shën Valentinën ose ndryshe festës së të dashuruarve. Ëh? A e meritoni ta festoni ashtu si duhet këtë fest? E meritona, po halo nuk kena të ndje dashurin, Bora, që ta shofëm. Do ketë shumë surpriza sot, Rushe, kështu që prit deri në fund të programit. Sigurisht që sot do të kemi një program me shumë surpriza, vim në fakt edhe pas një primi që kishte emocione shumë të forta, kishte emocione shumë të bukura, por edhe emocione dhe diskutime të tjera të forta, siç ishte edhe diskutimi mes Fiorit edhe me Likut. Një situatë fort e krijuar në studio ku u përfshin edhe të gjithë protagonistët e tjerë, edhe opinionistët, por sot nuk do donim të riktheheshim atij diskutimi, sot edhe përgjatë gjithë kësaj jave, sepse do ta konsiderojmë një javë feste. Po, të dashurojmë sa javë sa më shumë. Të dashurojmë sa më shumë këtë javë, por ndërkohë në primin e ardhshëm sigurisht që do të rikthehemi atij diskutimi, edhe do të ketë sigurisht edhe vendime të marra për protagonistët kryesorë që ishin pjesë e atij diskutimi. Ndërkohë sot të përqendrohemi sot se mezi po pres për gjithë surprizat që janë programuar për sot. Fillimisht do të ftoj një çift shumë simpatik që të gjithë këtu në Përputhen i duan patjetër shumë. Janë çifti që i kanë rezistuar më shumë dashurisë së tyre që pas daljes ata janë njohur në Përputhen dhe kanë kaq shumë kohë me njëri tjetrin dhe vazhdojnë të duhen si ditën e parë. Ftojnë në studio Melisën dhe Andin. Hello. Mirë se erdhët. Si jete? Ulem te. Po jo, jo mund krau jo ti do. Ah, mirë, okay. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si jeni juve? Ja, na keni ndjekur? Po. Atëherë dini shumë mirë se si jemi në. Po. Komplimente të gjithë për lukun, siç e keni bërë gjithë shumë mirë për ditën e Shën Valentinit. Mirë se erdhët. Uroj që të keni bërë dhurata për gocat. Se sa andi na tregu pak për këtë Shën Valentinin, ke bërë dhuratë me Lisës ti? Po, i kemi organizuar një date, edhe aty kam bërë disa surprize. Sa do duhet të kishim një kamerë prapë të Andi dhe Melisa në këto takimet që bën, edhe pas ka programuar shumë surpriza Andi për Melisën. Po, është djalë romantik shejtani, është djalë. I bërë një këto gjëra. E çuditshme është në fakt që jeni njohur në Përputhen dhe vazhdoni të keni një interes shumë të madh. Të paktën ne ju ftojmë gjithmonë me kënaqësi shumë të madhe për të marrë vesh sa më shumë për marrëdhënien tuaj. Vazhdojmë atë ndjesim. Duam të dimë gjatë gjithë kohës, siç e shihnim, po themi të gjithë protagonistët e sezonit u shkuar në takime këtu në Përputhen, po prap duam të shohim se çfarë ndodh në jetën e tyre sot. Është e vërtet, Bora, dhe mua më pëlqen edhe për faktin se Andi ka atë qetësinë e tij, maturinë, gjithmonë di të përmbaj veten. Melisa është natyrë shumë shpërthyese, më energjike dhe besoj ndonjëherë dhe acaron Andi me këtë qetësinë e tij edhe kur ndonjëherë duhet. Në stadion, ha? Ka disti. S'kam qëlluar në ato momente. Okej, mirë, do të kemi mundësi sot të ndalim një gjatë të kë Melisa edhe Andi, sepse asë në këtë puntat në Përputhen nuk do t'i shpëtoni sfidave, do kemi sfida për ju të dy. Të shohim se si do t'i përballoni. Do ta shohim në pjesën e dytë të programit, sepse tani dua të ndalim në një moment shumë të bukur, që ka të bëjë me njërin prej djemve, ja ku është Meliku. Melik, ti sot ke vendosur të surprizosh njërën nga vajzat, më saktësisht Lauretën. Unë nuk dua të të pyes për para kësaj surprize, do t'ju lë vendin e duhur ju, aty me karriget në qendër të studios, dhe gjithë shkaj që ke për të thënë, do t'ja thuash me njëherë direkt Lauretës. Po, okay? Bëjmë studio nga ati. I bi qka për të më thënë? Mos në le surprise. Qatë dërë më bosh, ti mërë se jam të pri. Në frimë sa. Prit marë meditation pak, o të uqë pa. Si e njërë. Tani mi shumë emosione, nuk pëdi se që ka për pritët. Ma të... Edhe më jam shumë emosionar për ditë në sotme, që më shumë ditë shumë e bugur për në të dyre.
Këtë ditë do atë dedikoj për netë të ty në fakt. Do atë them që rrugëtimi im këtu ka qenë shumë e gjatë, ka qenë dhe bukur, kam pa dhe situata shumë. Rrugëtimi im ka qenë shumë e gjatë këtu. Aq më shumë, deri diku nuk e kam ndjerë veten, por deri në moment që erdhe ti, them që e pun plëse diçka në prëndë dhe më stime. Do të them që ndoshta... Më shikoni si, kur të më fletë. Po, po. Do të them vetëm këto fjallë. Ndoshta asë mjeku nuk më... Ndoshta dhe mjeku nuk më shpëtër jetën. A i shepë si po dritëm, jam shumë emocionë. E vëmë ka shumë emocionë. Ndoshta dhe ndoshta dhe ndoshta dhe një apkat më të shpëtër jetën. Ndoshta dhe një ushtar më të luftoj për mua. Por, unë di që vetëm ti mund të shkuptim jetës time. Kuptimi jetës tënë dhe? Mund ba presësh dhe jetën time. Por do të them që unë këtu jam vetëm për ty. Unë deklarojmë sot, para gjithë Shqipërisë, gjithë studios, që do të një vetëm ty. Wow! Në kjo dhe nuk do të thosh. Ja i shifë, po dridhëm. Nuk e frita fare, edhe pse kena pas shumë afirmitet, shumë po shumë në backstage. Po, ka që një kohë shumë e shkutur që kemi kruar këta afirmitetin. Kjo më vjen mirë, se këta afirmitet ke kruar vetëm me mua, e me qonat e tjerë. Ato më ke afru ti, atë energji më ke kryo ti, përndaj. Shpresoj të kryo akoma më shumë. Shpresoj dhe ti dalë që shtu gjonat dhe i në fund. Se me të vështirë, është e vështirë që dhe më realitetin ta normalisht e djena shumë e lumë të në momentë se po deklarohë se kam shumë emocioni nuk i prita farë. Mirë po edhe unë e kam shumë vështirë, shofë njerë që se si të shkojnë. Mirë po me afrimitetin tanë, si e kem boni dy apo si jemi në dy nuk është që kam pasi me tikanë apo me quna tjerë. Kjo nuk do të thoi se do të pengoj rrugutimin tonë këtu, unë këtu vetëm për ty deklarohem dhe do të thoi vetëm që jasë në kësë tjetë. Po më pretosh se unë atyri jam shumë gjelozë. E unë gjelozë jam. Po jo, ti nuk e drejt gjelozosh, unë kam drejt gjelozoj, se po deklarosh ti. Unë të... Unë do në vidim të bukurim një kërcim të bukur bashkë, të edikojim të edhe sënë të momente. Do të një kërcim nga unë? Vora, dojmë një kërcim mundëm? Unë do doja t'ju pyesja pak fillimisht për gjithë të situatën që ndodhi këtu. Mund të uleni në vendet tuaja që ta diskutojmë të gjithë bashkë sepse ishte një moment shumë i bukur ky, një surprizë e kërkuar nga Mediku për ta bërë pikërisht sot në ditën e të dashuruarve. Laurita, më tregu pak si u ndjeva e prisja? U surprizova Bora, them drejtën, se nuk e prita dhe kaq herët, u pas parasysh dhe hyrjen tem kaq herët. Mirë po, them realitetin, unë e Meliku kem pas shumë afirmitet kam backstage, është kujtes shumë për mu. Nuk e di, ta shumë vazhdim, apo sa ka durimin kjo njëherë, ma je pat kohën që ta vlerësoj ta mama, po ta di se ku jam dhe dhone. Arjan, si e sheti këtë deklarim të Meliku? Është shumë herët, po themi pa zhvilluar akoma asë një takim mes njëri tjetërit. Po në njerë gjërat janë mirë të bëhen... Meren vendime shpejt. Të meren vendime të shpejt. Aqë më tepër, pa i dhe në shumë kohë Lauretës të kryoj njojje të mëdha e të shumë të aktu në studio. Dhe nëse njeriu e ndjenë që në fillim dhe kur ndjenë diçka të fort, e ndjenë që në fillim ose pastaj janë një probabilitet gjithmonë dhe më i vogël me kohën që kalon që ndjesia e dashurisë dhe më thënë të lindë. Mendoj që është një veprim shumë i mirë, aq më tepër dhe se Meliku tani pozicionin e tij e ka pak të qartë. Me vajzat e tjera është ka debatuar, e shef veten, tepër kemi parë dhe këtu në rolin e opinionistit me debate, me përfaqësuesi djemve, pastaj për në biseda, nuk ka pasur me asnjë nga vajzat e tjera që të kishte një afrimitet apo një interes. Dhe unë e shikoj atë qëndrimin e Melikut, sigurisht duke më ardhur dhe keq, do më thënë që nuk ishte më shpresa. Dhe me ardhjën e Lauretës dhe këtë dëshirë që ka, uroj të jetë sa më e sinqertë, mendoj që është një veprimi shumë i mirë dhe
ku ta gjejmë që të ketë djem, që të kenë kurajon të shprehin gjërat që në fillim. I kemi, i kemi. Ku ta gjejmë? Disa të deklaruar këtu në studio. Kemi Mikelen të deklaruar për Erionin, pavarësisht se Erioni sot nuk është në studio. Ja. Ke folur me të, Mikela? Po, kam folur. Ka ditëlindjen e mamit. Ah, okay. Do me thënë nuk ka ndonjë problem me deklarimin që bëre ti. Kjo ka rëndësi. Jo, jo, dhe më ka kërkuar ndjesë që nuk mund të ishte, por ndjesë se të ndërpreva po uroje maman e Erionit. Oh. Okay, nuk e prish të moment, mund ta urosh. Jo, uroj që të bëhet edhe 100 ndjesh dhe të kalojmë sa më bukur. Nga ana tjetër kemi edhe Albin të deklaruar për Alesjen, po as Alesja nuk është sot në studio. Ti ke folur me të? Kur filloi emisioni dhe po thosha për këtë ditë kaq të bukur që do festojmë, më bëri përshtypje fytyra e Albit që ishte shumë e menduar. Nuk doja të pyesja në atë moment, po na tregoi Albi. Di Albi. Po çfarë të them, Arjan, është vërtet që isha i menduar. Nuk është se jemi duke kaluar një periudhë edhe shumë të mirë. Kështu që kemi pasur komunikim nga pak. Tani ngjelet për të parë. Si, nuk keni komunikim? Kemi pasur komunikim nga pak, por që ngellet për të parë. Më falë, o Albi, ta bëjë unë i pyti, së funë, kam ndjek, do me thëmë programi regullisht, a me vërte e ke kaj shumë shef, Alesjan? Kaj shumë, do me thëmë, sa që të ndodhin ato lëgjësh edhe po prapë mëse i shëshdorë? Dhe dhe në troshë, të thjesht po ose jo, mëse argumento. Për tiri sa jam akoma këtu? Po, do me thëmë. Edhe në qovë se vazhdonë, akoma dhe të mos marrë zhjën brapa, po prap. Shiko, çdo gjë Andi e ka një limit ose një afat kohor. Kështu që se dhe duke dhënë dhe mos marrësh asgjë mbrapsht ose të paktën as mos të vlerësohet, njeriu lodhet, kështu që po ti ke vazhduar të lodhesh apo jo akoma energjik? Besoj se me kohën do ta jap përgjigjen. E rëndësishme është që përgjigjja të forta në këtë studio ka, derisa kemi edhe personazhe të deklaruar. Presim përgjigjen e palës tjetër, siç është edhe në rastin e Melikut edhe të Lauret të sot. Meliku u deklaruar për Lauretën, po me krau tjetër Laureta jo. Ti do të isha në gjendje për shkakun të deklarosh se që në këtë moment me kaq sa jeni me njëri tjetrin? Në fakt bora të drejtën normal se jo. Duke bazuar edhe historiat e mia, të kaluarat e mia, normal se jo. Po, me afërmitetin që kam, e ka një plus, ta them. E kam vequ nga quna tjerë. Okej, okay, mirë. Të tjerët si e pan këtë moment? Kush ka për të më thënë diçka? Po, Fiorin. Nuk mendoj se mund të krijohet ajo ndjenja aq e fort për një person, veç me i takim dhe me disa afrime pra paske. Mendoj se Meliku është duke kërkuar vëmendje pasi ishte shumë i lënë më njanë. A, e ke shumë gabim që se të ka pliko. Nuk mundesh me thonë Fiore. Fiori. Ne i se unë the mendimin tim, nuk po presë mbështetjen të uaj. E di që më të falë bërës ndërpresë, unë që s'më e unë kam dikë shumë për putën, edhe në kam pa që i Meliku, edhe kure ka shef një femër, këtu brënda, momentin që ja ka prish shefin në diçka, ka reagu po në tjetër mënyrë, dhe më thënë, aji, kur ka pas shef dikë është, jo shfuta sa i rrugë dhe momentin që ka pa diçka që nuk shkon është tërheqë mbrapsht dhe unë besoj shumë të kliku Melisa, që më ketë Meliku me Laurejt. Melisa, unë jam duke thënë që dakord për deklarimin, por është pak i shpejt. Mund të ketë ndjenja me Meliku, Marrë. Nuk është shpirë, Melisa, mund të ketë ndjenja, por është shumë të shpejt. Nuk e dimë, mund për mendimi tim nuk do e kisha bërë me person që do kisha talë veç i takim. Edhe e them jo veç se jam zënë me Meliku, po thjesht është mendimi imral. Ka shumë të drejtë, unë vërtet jam tip i tillë, domethënë, kurse me Lauretën është shumë ndryshe. Kur kjo hyri ajo pash një dritë, një diçka domethënë që do më plotësonte veten time, mua sidomos. Ke dëru shumë o zemër. Kush duro fiton thonë. Po ajo. Okej. Okay. Mikela, çfarë kisha për të? Do të thashë që besoj shumë tek fjalët që tha Meliku dhe besoj që bëri gjën e dur, duke parë se këtu Meliku ka kohë që ka hyrë dhe i kemi parë dhe raportet, krijon një farë raporte me vajzë tjera shoqërore. Në momentin që hyrë Laureta ishte si kur i hyrja Shkëndija, ju ndrytësua prapë shikimi edhe... Këta të bëndoj që bëri gjën e dur, ishala përputhe një sa më shpejt. Normal. Okej, okay, jemi në fund të kësaj pjese, por me qënë se më kërkuat edhe atë kërcimin, do doja ta mbyllim këtë pjesë me kërcimin tuaj. Okej, okay, në rregull. Dhe këngën, pritë të ten, edhe këngën që ju do të kërceni është zgjetur nga Meliku. Here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything.
kemi Meliku dhe Laureta, më duk që e shijuan shumë të moment, madje Meliku ishte duke ja kënduar të gjithë këngën. Melik, për çfarë fliste kënga? Kjo ishte këngë dashurie dhe thoshte që kur je ti pranë me, nuk kam frikë nga askush. Ndihem plotësuar. Shumë e bukur, vërtet. Mirë, kishim edhe detajet të tjera, Andi edhe Melisa u quan për të bërë, për të kërcyer Efin edhe Brunon, por nuk e arritën. Pas këshin arë për mblesëri. Nuk e arritën, gjërat janë më të ndërlikuara, se kaq nuk zgjidhen thjesht me një kërcim, Andi dhe Melisa, po do të shohim se çfarë do të ndodhë. Po ju thashë, në pjesën e dytë të programit do të merremi pak më gjatë me Andin edhe me Melisën, kanë sfida për të kaluar, kështu që do të shohim se çfarë do të ndodhë pas pak. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Jemi kthyer sërish në studio në pjesën e dytë të programit, në këtë program që është ndryshe nga çdo ditë tjetër në fakt, dedikuar dashurisë dhe surprizave që do të ndodhin deri në fund të programit këtu në studio. Siç u thash, do të ndalemi tek Andi edhe tek Melisa në këtë pjesë, ku do t'i vëmë në një provë që ndoshta do të jetë e vështirë për ta. Ju keni përjetuar shumë emocione në këtë studio, keni patur shpesh takime 4 minutësh në studio me protagonistë të tjerë, dhe sfida juaj sot jam pikërisht takimet 4 minutëshe, por jo me njëri tjetrin. Andi do të zgjedhë një vajzë, Melisa do të zgjedhë një djalë. Zgjidh shpirt. Përjetoni dhe një herë. Zgjidh shpirt, do të Melisa. Zgjidh zemra ime, tamë që zemën, zgjidh. Pritë pak, pritë. Po pëse së kalëm dhe sfida djetër, për shumë? Kjo është sfida. Po mirë, a është kjo pjesa do më thë që respektojnë gjithmonë femrat, apo është heqër kjo? Që të zgjedhën para? Mendi sa mund të zgjedhësh e para. Zgjedhë Andin. Jo, Andi jo. Po ti the meshkujt e studios. Jo, moj, a i dhe fjerë në Andin, dërtu. Po mirë më mirë se zgjedhën. Po mirë, e i fjerë shoqe me Melisën, do da marim për tërës. Bravo, zemër, mërë. Me kur dhe bëve të takimin e para. Dhe bështi e para. Po me kë do e bështi, Melisa, se s'na këtë të nejmër akoma. Me më Brunën se kemi brezër. Po s'du me po më sy Brunën. Të hajtë mirë se je pa domshëm me Brunën. Të shojmë qëfar do ndodhë. Jam shumë kurioze. Të shojmë fillimisht Melisën edhe Brunën? Po. Okej, dujmë gati studion. Po, thot Andi direkt. Melisa dhe Brunën ulluni. Jemi shumë kurioze të shojmë të takim që me siguri nuk do të na çojë askund, po jemi shumë kurioze të shojmë. Si vje? Ullu këtejti. Se, marru. Ja, ke marrë qik dorën këshu, si ullë është, apo ka arruar fare. Në filaj? Ta sërëmi gjatë që në fillim. Në shkazët për daki me 4 minutë. Edhe të përgjigjëm, po jam e martu me. Këm burri në ullë atje. Isbrada. Për do të marrë grunë. E martu me, pjak qife. Ka marru punë, zinë këta, zinë këta. Në të dy atë duartë. Pa, pa. Ka dhe këne dhe këne. Po qabën, si e? Mirë. Mirja? Të rrej? Po mirë. Se këshu? Po se që bë dhe pyjtja ti burit tim, atje tje? A një fillove me urejtje, këshu fillove... Po pëse ka ishë negative? Unë jam pozitive. Po ha pra. Por, jam pasyur për... që kam për cilë personi që kam për balë. E qash, si është pasyura? Dhe ti me përcolle negativitet. Dhe ti e dhe shumë mirë që ma përcolle negativitet. A që për shaka, unë bilës të ashtë. Shaka. Shaka. Shaka? Po. Mi thusht i burit mu, ka ki pas që vjetë. Pa më ngell qefi me lisë, sash. Po, unë nga në tjetë, mos ngelli qefi ty, e? Po, më përqena janë që e vërë këshu në siklet me këto pjetjet. Jam unë në siklet? Po. Po, për dhejsa më urën? Unë të urej, po urejtja me sikletin janë dilgjana shumë ndryshme, Bruno. Po, prende, qëtarisht e urejtja ka kaluar të sikletin njerë, jasaj pjetje. Kam siklet nga ti, unë, asë në qiletuar. 4 minutë është për balja, po... 4 minutë është nuk tha gjojë që është për balja... Gjithësësi. Si ndi është anë që ka ardhë për sëri këtu? Qudicë. Jo, jam në pëlqanë, po ndihem qudicëm sepse e kam shprej dhe tek prajmi, se vjetë kishim familjen tonë, ishim njerës tanë, edhe ndoshtë adhe po të qëndroja me gjatë, normalisht se përshemë kam shëqime disa nga gocët tu, edhe po të qëndroja me gjatë, jam tip që përshtatën edhe jam shumë sociali, mund qysha ta kryoja sërish atë familjen time, për që normalisht jam, dhe themi pak, e jashtme. E jashtme, këshu ndihesh tani, e jashtme. Si ndihesti, nuk ndihesh i jashtme duke qëmë brënda? Si kje kjo? Nuk ndihesh i jashtme edhe pse ke kohë këtu.
Jo, unë brënda jam. E di unë si e brënda, po për qaj e brënda? Pra ata që kemi qënë të gjithë, edhe ti. Po, po, e nëzore i gjënë dritëm për ti, edhe ma pak mui se ti. Avash, avash, nuk i marrë gjera me nëzitim. Jo, ti i marrë shumë me nëzitim. Po, po jam dhe racional në të jo, nuk i hiq racional. Sa? Jo, fare. Ti ke... Unë e zgjedh ta bëjt dishka. Ti e si... Jo, ti? Po. Ti ndikosh, ti e shumë i luhaqëm. Jashtë zakonisht shumë i luhaqëm. Një ditë të do, një ditë të urre, një ditë keqef, një ditë që është keq. Nuk e di për keqef, po së rej njeri. Një, kuptoj e se në fjallës, unë starë se imë bo... Asni as se... nuk do këtu, pse? Nuk ma ktheve më rapë, dhe më thënë që ke dash në erë këtu? Jo, unë në qofë se arritë të dua, dua të të them, në qofë se arritë të dua dikë, nuk është se e shdua, më vonë, gjithmonë do e dua. Edhe, po, në këtë pikë që jam unë në këtë rast, duhet të jesh shikë racional. Prandaj dhe po përpiqem që të jetë si më shumë e vendime që i marrë vetë edhe se ndjesit në njerë të trathojnë. Ti shumë mirë, le të jesh racional, po mendoj që je në momentet e gabuara me personin e gabum racional. Pa të e di unë apo e di ti? Mund të flasë që ashon mjë... Shikom. Si e shefti? E, kam, e ke parasysh ku flet me një... Me më shumë eksperiencë dhe me dashurin. Ke parasysh ku flet me një shok apo me një shok që i thu... I flet për dashurën, për shembull, dhe i thua, unë e dua shumë, më thuj diçka sepse ndoshta ti e sheh gabimin e saj me një sy tjetër, sado që mund të të vrasë ti gjithsesi e ke atë dëshirën për ta falë edhe nëse nuk mundesh. Dhe në atë moment ti flet me shokun tënd sepse ai e sheh me një sy më objektiv, sepse është i jashtëm. Dhe unë po të shoh me një sy më objektiv, jam e jashtëm dhe nga çam ke transmetuar ti, nga çka kam pa unë, je racional në vendin e gabum. Dhe në gjërat e gabuara, sipas mendimit tim gjithmonë. Duhet. S'po them që të tjerët nuk gabojnë me ty. Thjesht të gjithë gabojmë në këtë gjë dhe un mund të fare let siç e kam bër të fal ose të ti lëm më njan, por nuk mund të kthem te njëta pikë, sepse kur ka kur vlen për ty kthehesh te njëta pikë për ne. Kthehesh se ç'ke me të. Çka ke bërë më jetë? Je çka ke bërë ti sikur? Çfarë thot TikTok? Mua mbet qefi që ka ardhë. Edhe le të themi që nga gjithë eksperienca që kam ndjekur si ty si Andin, më pëlqen fakti që jeni shumë të ngjashëm me njëri tjetrin, sado të ndryshëm në të njëjtën kohë, jeni të ndryshëm po edhe shumë të ngjashëm. Edhe rrezatoni shoqëri Zotit shumë mirësi. Kapici, lutem. E këtu pastaj dhe këtu. Andi do të thuash ti? Çfarë them? Atë fjalën që duhet të them unë tani, se të shkon më shumë ta thuash ti. Po. Kaq mbaroj çu. Mbaroj çu. Okej. Unë me Lisa edhe Bruno. Dhe më shumë se sa një takim 4 minutësh ishte një takim këshillues për Brunon, po me Lisa si u ndjeve. O çu. Në atë pozicionin aty po them, jo thjesht për Brunon, sa okej. Okay. Më merr malli, domethënë po mos tisha një lidhje ndoshta dhe si një është eksperiencë e bukur. Më thëmë, po mos tishe në lidhje, do të kishim edhe ty bashkë me Vlanin këto? Po mos tishe e dashuruar. Okay. Jo, jo, sërish jo, jo. Por flasë që do doja ta këtheja akon pas që tisha dhe një herë. Jo në sensi që ta rjetoja për së dyti, sepse... Ta një herë është ajo që o, e gjenë, o, se gjenë. Pas të eksperiencë ime ka qenë shumë e shkurë, thëmë drejtën, 3 muaj, ka qatë në duke, një qka tjo. Po, qëfar do bëjë ndrysha? Do isha me Andin që këtu, që këtu brenda. Nuk do mbanit metra në përtakime. Nuk do mbanit metra, okay. Dhe kështë të metri. Melisa, më trego pak se në këtë takimin me Brunon, më shumë ra në sy tendenca jote për të bërë bashkë Brunon edhe Jefin. Së më nga më ka pa. Pse e ke këta, më shpjego pak. Po nuk e di, për zdo, mu... Ose ndoshtë ashtë ishtë ideja ime se më pëlqejmë bashkë, se rëzishë më falni, nështë jo keni pëlqime tjera më falni, po më pëlqejmë shumë bashkë, edhe unë e di që kjo është kokëfort, ajo ka një ego të tepruar dhe më pëlqen, po në kuptimin që, jo, seriozisht ke ego, ti ke prezencë, gotë sti, kur të shkeli shti, ashtë e fikto, vla, dhe e bënë në mënyrë instiktive. Kjo pëstaj... E fitë qëfar ke për të tamë? E di unë që do të të faleminderit Melisa për komplimentin, po përsa i përket Brunës është besoj një qeshtje mbyllën. Ja, i qesh buza, sa jo vetë se besoj që a thotë. Besoj, e ja, ndë nuk e tua 100%? E beson, e beson se është mbyllur. Jo, e besoj pra besimi që unë kam është që diçka e mbyllur. Zëbe. Zëbe i për. Betohem. Jemi të rritur, nuk... A, Bruno? Pa
dashur. Unë në këtë pik me Efin, do me thënë, edhe kur kam ardhë tu, i kam folja, kam përshëndet, jemi një pik që i kemi reguluar, do me thënë, të pak të nga ana ime, mardhënje, do me thënë, nuk mbaj më ri, por nuk mund të këthejemi si që të thash të një ta pik. Nuk i dihet asnjë. Çfarë do të ndodh? Ti je akoma brenda, është akoma. Çdo gjë mund të ndodh, po të thash të qenë ulët racionale dhe të qenë ulët racionale dhe siç jam unë në këtë rast, siç është Efi, më ai sa e njoh, të sa gjëra. Po këtë është vërtetimi, se nuk është ju ka ndodhur ndonjë gjë, kushtet disa çastë që ju tinit. Jo, po nuk shkojmë kaq, nuk kombinojmë. Ka ndodhur, po. Po me këmen ose shkodin. Sepse Bruno ka një simpati, gjë më të fortë. Mirë, përveç nuk po flas për pëlqimin, po flas thjesht për kënaqësi. Kur e peti që ka gjë simpati edhe kur e ke pati Ariane? E beson? Ah, atë që ka dëgjojmë dhe ish kemi parë. Ai në takim dhe në studio. Se ti nuk e ke parë Efi, çfarë ke parë? Jo, nuk e kam parë fare. Ariane, jo, më duhet kompetencë. Ishim me Bruno, Bruno gjithkohë, se Efi kshu, Efi ashtu. Edhe nëse flisnim ne atë këto Efi, Efi, Efi. Nuk e beson. Këto duan që gjithë secilin ti bindim për pëlqimin që keni, që ka si Bruno si unë. Për rëndësisht më që nëse ne e besojmë njëri tjetrin, nuk më intereson fare mendimi i tjerëve dhe Melisës doja t'i thoja që më duket se pas ke ndjek dash mirë për puthën këto ditët e fundit, se po ta kishe pa do kishe pas një. Po çan ndodhi me se një moment ishte, një moment. Që në fillim thash, një moment ishte. Ai moment. Ai moment ndryshoi gjithçka. Po si nga ana jote, si nga ana e tij. Kështu që nuk ose do të thoni vizën me ose besojon Efin si një lloj kërcënimi, po themi në këtë marrëdhënie që po mundoheni të ndërtoni bashkë me Bruno? Jo, se konsideroj fare, sepse edhe mbrapa skena Efi se pa më fare Bruno, vetëm bledi. Po mirë, nëse dhe nuk ose ka treguar interes, marr sa kam paun. Po nëse Efi do të nga ana Efi, edhe nga ana Brunos. Po nëse Efi do tregonte interes ndaj Brunos. Më intereson ana e Brunos. Po mendon, çfarë mendon ti për Brunën? Po s'fal ti, për shkak të një pikë. Si si? Çfarë mendon ti se do bënte Brunën nëse Efi do afroi Brunës? E kam marr përgjigjen. E dim gjithë. E kam bërë këtë pyetje para. Nesër do të kemi takimin Bruno dhe Floriana dhe do të kemi shumë për të komentuar edhe për të folur për gjithë situatën e tyre deri tani këtu në Përputhen. Ndërsa në këtë moment duhet kalojmë tek takimi i Andit. Andi, je gati? Dhe më mbledhësh forcat? Jo, s'ka nevojë për forca. S'ka nevojë, nuk ndihesh në siklet që kemi Elisën këtu në studio? Jo. Ndërkohë na bëhet edhe gati vendi për takimin, nuk ndihesh në siklet, a? Jo, po bitur më këtu. Prandaj po them. Prandaj po them. Ja kush është xhelozia, koti ja futin Andi. Gole prap ti. Andi dhe Efi jemi gati, mund të huleni në vendet tuaja, shpresoj që edhe ky takim i Andit mos të jetë duke këshilluar Efin se si të bashkohet me Bruno. Andi ngrije që këzërin dhe të gjojë mirë unë e me njësë. Po pra ngrije e zemër zërë. A mund të shkoj tu në më për lauritës? Ose në vend të Efi? Jo, jo, aty. Efi që kemi? Që kemi, Andi si. O zemër nuk të dhe gjojë. E shofim më retransmetim për Andi, jenë takim e mua të lutëm. Si ndihesh? Mirë. Me emocione, në fakt të 4 minutë që të më përëri kam pas siklet, nuk e di pse. Po prandaj dhe po të pyes plus që është si një rikthim tani. Po ti i keme sikleta, për i keme i shef 4 minutët? Varet me kush pëfton me drejtën. Bledi për shumë. Zbesoj se jemi një fazë me bledin që... Keni sikleta. 4 minutë që është një sekundë. Unë drejtë të pyesja në rastin se dhe isha unë vjetë. Edhe nuk do ishin personat të tjerë, do me thënë në haroj e këtë pjesën e Melisës, por thjeshtë unë si njëri, da roja, si... Për një sekond. Thjesht si njëri, si që më ke parë, do me thëna, me ndonë se do kishim, rasin të kishim një takim 4 minutës? Jo, se do ishe dhe unë aty. Ti s'do ishe, pra. Po me thënë drejten, unë pavërsisht se të respektoj se je shoqja e Melisës për të kësaj gjithë që po bëjmë tani, por nuk e di, me ndonë se do kisha dalë vetëm. Po mima, unë nuk thasha të dilim qifë, po them, a do kishim dalë në takim? Në takim, në po... momenti që ta e për të ndjesim për me dalë në takim, dhe në momenti që nuk ta e... Po pra, ideja është këtu, ti për punë e ndjesis nuk mund të thush. Sepse normal që këtë moment nuk ka... Të kam ndjek nga ekrani dhe kam pa paka shumë që ti bje. Jo, ide e pra bravo, mund të specifikosh për punën e tipit, po jo ndjesi, se ti ndjesi ti ke, shëgjurë zotit, nuk e se si... Po, nuk të kryon asë lojë gjesë, do më thëmë, kur unë ti kam pa gjitha karakteristikat që ti ke shpaq, se ndoshtë si ke shpaq gjitha normalisht, edhe i kam thënë, unë jam këshu, kjo nuk përshtatet fare me mua, ka kuptan? Shë filmet?
shoh ndonjëherë kur m'del koha. Po. Çka karakteristikash pëlqen ti një mashkull? Unë eci më tepër me pjesën e klikut, siç thotë edhe Melisa, nuk besoj se kam diçka të specifikuar, por gjëja e parë është mos jetë shumë me mentalitet të vjetër shumë. Pse? Sepse nuk përshtatet me mua dot. Duhet jetë më i hapur. Të më thënë, mentaliteti vjetër nën kupton, sipas mendimit tim, pjesët që vajza duhet bëj punë të shtëpisë ose po. Kjo pjesa do me thënë e dalimit të femër mashkull. Jo ti s'duhet ta bësh të se je femër, unë duhet sepse jam mashkull dhe këto gjëra nuk i dua. Se për çdo gjë mendon se është kështu, që vajza dhe mashkulli janë njësoj? Jo, nuk më mendoj për çdo gjë. Normal që mashkulli që dua të kem në krah e kam thënë dua të jetë pak më dominant, sepse përndryshe ti je dominant, nuk më përballon dot. Po ti bëj punë të shtëpisë. Po jo, jo ti bëj ai punë të shtëpisë. Ai ishte në të më ndihmoj. Në rastin se unë e zëm jam në punë, në rastin se unë jam e angazhuar, në rastin se unë jam smur, për këto lloj aspekti, por jo ti bëja i dhe unë të ri. Për ty ka më shumë rëndësi mendimi që ti ke për një person apo kliku? Kliku. Kliku. A do ishe ti për shumë në gjendje që të vije mendimet për para klikut? Më thënë, si kështë një person është perfekt? Edhe ti, okay, ndoshta nuk e du, por ja vlen tri me këtë person, se ndoshta do ta du me kalimin e kohës, për shkak se ka këto cilësi. Jo, nuk e bëj dot. Jo. Okay, ja të vjen kliku dhe jesh super negativ. Do lidhesh edhe do ndahesh. Jo, ideja është do vuja. Do pranojesh të vuje, domethënë nëse do ditë kliku. Nuk e di. Po besoj po ti ishte aq ndjesie fort, edhe mund ta pranoj. Nuk e kontrollon dot. Jo, okay, ka fjalën e ka Melisa. Do mbyllesh. Apo e qo, se se tham e ullje këtu. Se zure rahat, po e qo. Unë që isha afër Melisës, kam par gjelozin e emër të dashuris gjithmonë më të bukur. Nuk po e duron të do të faktin që ishte Andi në këtë takim. Pavarë si se Andi ishte shumë i rezervuar me gjithë shka që të toshtë. Ky Andi ishte takim më i vështirë në faktin e Melisës. Andi sikur e more më me sportiviteti. Nuk është se e vrasë shumë mëndin për shkak se... Unë e di vetën time, pavarësisht se ishte thjesht një lojë, një diçka që po zhvillonte, unë e di vetën time që çadulli fjalës që nxjerr nga goja e kam pa aspekt negativ ose që e kam të mirë menduar përpara se ta flas, duke qenë se jo vetëm që është Melisa prezente këtu, por edhe sikur mos ishte fare tek e fundit, unë e kam kudo me vete. Se një e kam tatuar ashtu, dy është Mrena. Elen e rregulloj. E rregulloj, ë? Rregulloj. Okej, shqyr sa unë që e kisha afër Melisën, po e shihaj që ishte shumë, po shumë e acaruar. Mirë, do t'ju jap disa informacione në këtë moment dhe më pas do të vazhdojmë sërish diskutimin. Superwoman është suplementi më i mirë që ekziston për të ndihmuar gratë para, gjatë dhe pas menopauzës. Menopauza është një nga proceset më të rëndësishme që përjeton trupi i një gruaje dhe duhet kujdes dhe investimi i dur në shëndet që të kaloni sa më lehtë këtë periudhë të rëndësishme në jetën tuaj. Superwoman është një produkt i prodhuar në Bashkimin Evropian, i testuar klinikisht dhe vjen në formë ampulesh të lëngshme dhe që përthitet shumë lehtë nga organizmi, 100% bimore dhe pa asnjë efekt anësor. Nëse e përdorni për një kohë sa më të gjatë dhe pa ndërprerje, Superwoman nuk do të keni dhimbje trupi, ankth, lodhje, dhimbje kockash, nervozizëm të tepruar, djersë gjatë natës dhe prurit në lëkurë. Merret pa recetë mjekësore. Kam me mira klientë që janë përdoruese të rregullta të këtij produkti në Shqipëri, te Kosovë dhe Maqedoni. Porositë tani në numrin e afishuar në ekran ose në rrjetet sociale Instagram dhe Facebook. Transporti është falas në të gjithë Shqipërinë, ekskluzivisht nga Edel Company. Dhe t'i kthehemi sërish Melisës edhe Andit, sepse pavarësisht këtyre takimeve 4 minutësh që ju kthyen ndoshta pas në kohë për të përjetuar këto emocionet edhe këtë sikletin që është në këto takime 4 minutësh, ju gjithsesi në fund zgjidhni njëri tjetrin. Kështu që ata mbyllim edhe këtë pjesë me ju të dy dhe me një kërcim me ju të dy. Look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are.
different by the way we are. Cup after cup, yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Ishin Andi dhe Melisa në këtë kërcim romantik me styre dhe jam shumë e lumtur që dashuria juaj vazhdon të jetë kaq e fortë dhe vazhdoni të xhelozoni për njëri tjetrin si në ditën e parë. Okej. Okay. Nga kjo anë, unë të pak të në sugjeroj të qetësoheni pak. Nuk e din që ofse ka një këshill Arjani? Po duke ditur pak natyrën e Andit, kështu si urt, but, Melisa ka dhe pak të drejtë, në një farë mënyrë se... Në, jo se ti nuk i ke dhënë mos besim, po ke qenë pak më kështu në vëmendjen e gocave të ngacmojnë më tepër. Se në, Melisa, jo, pas ka qenë në vëmendjen e çunave? Edhe Melisa pa tjetër ka qenë vëmendjen e çunave. Ka qenë një nga vajzat më të bukura të sezonit. Sigur janë, sigur e shijojnë pak më tepër atë vëmendjen. Jo, më se ne si mi narcizista që në përqeve. Pare. Mirë, do të shkëputemi për një hapësirë tjetër publicitare dhe do të kthehemi pas pak me surpriza këtë herë nga djemt. Jemi kryerë sërish në studio në pjesën e tretë të programit e cila do tjetë me surpriza. Disa prej vajzave të programit do të marrin disa surpriza nga djenë, por cilat janë vajzat, sepse s'do të marrin të gjitha. Janë vetëm 4 vajzaj që do marrin dhurata sot, që do të tëtë 4 djemë. 4 djemë janë kujdesur për pëlqimet e tyre, për vajzat e tyre të konsideroj kështu. Ta nisë me ty, Bled, ti ke menduar për njërën nga vajzat? Ka mendu për Efin, me që kam afimitet matë madhe dhe pëlqimet matë të mbrënda. Aha, pa tjetër. Do i marrë shorën që i ke dhënë. Ifi, e mendoje që sot Bledi do kishte menduar për ty? Po, e mendoje që do kishte menduar. Me atë çfarë kam parë nga Bledi, normal që ai në një ditë të tillë nuk do linte pa kujdesur. Okej. Jam 2. Ah. Është jam disa trëndafila kështu. Edhe ka diçka këtu që të hapë të shojnë të tjerë. Janë 2 vath që ti marrë kujtim nga unë, edhe zdo fjanë këtimen që e ka thënë ti ketë vath në vesh. Shpresoj ti pëlqen. Vetëm për kujdes mos të gjej pafe negative nga goja se. Jo, gjithmonë me të mirë. Ifi, më thuaj. Blet shumë faleminderit, ndihem shumë bukur. Normal për mua nuk është se ka vlerë çfarë ka bër, vlerë ka që më kujtoi, domethënë se nuk është se, domethënë më shumë vlerësoj trëndafilat se sa. Në rregull, kryesoroni ka bërë të dyja, ti ka fal. Faleminderit. A kishte ndonjë vajzë tjetër që priste ndonjë dhuratë nga Bledi sot? Ja. Asnjëra nga vajzat, kështu që Bledi ka qenë fiks në vendin e duhur, tek Efi, tek pëlqimi yt më i madh që ti nuk lë rast pa e përmendur, edhe kur je në takimet e tua, duke thënë që Efi është fokusi yt. Edhe në këtë ditë doje që vëmendjen më të madhe t'ia jepi asaj. Po sa do që na e quhem si i njëjtë tek tani me ata, janë disa situata kur që i bëj disa diferenca. Arjan, si e sheti zgjedhjen e Bledit për Efin në këtë ditë? Po Bledi dhe pse është kritikuar këtu në studio për atë që ndrim të njëjtë në takime me vajzat, të cilën unë e kam shpjeguar dhe pranuar deri një farë pike, gjithmonë ka qenë, nëse kujtojmë fjalët e tij dhe ato që ka shprehur për Efin, ka qenë në mënyrë të veçantë. Nuk ka qenë Bledi i njëjtë me të gjitha vajzat, nuk ka qenë Bledi i njëjtë në të gjitha takimet. Po të themi në përgjithësi ti shumosh takimet dhe sjelljen e Bledit, e ka fokusuar gjithmonë vëmendjen dhe e ka përsëritur shumë herë që Efi është objektivi i fokusit i tij kryesor. Edhe me dhurata më duket sigur tani s'dua të tregojmë dhe unë me vogëlsira, po më duket sigur të dhuratat e Efit ke qenë shumë i vëmendshëm dhe i kujdesshëm në krahasim me dhuratat e tjera. Dhe ndoshta ka ardhur dhe momenti që duke u pjekur momenti Bledi që dhe ti tani mos të dalësh me çdo vajzë që të kërkon në takim, po të kesh të fillosh dhe të qartësosh gjërat e tua këtu në studio dhe
që ai fokusi mos të shfokusohet. Okej, okay, mirë. Të ecim edhe me surprizat e tjera sepse do kemi edhe surprizat e tjera. Kjo ishte vetëm e para surprize e sjell nga Bledi, por ndërkohë është edhe Kristo. Kam zgjedhur t'i bëj një dhuratë rrushës. Mund të shkoj ta marr? Po, patjetër. Në fakt sa mori mikrofonin në Kristo, rrushja drejtoi trupin. Funksion në karige, priste që dhurata e tij do ishte për të. E di apo është jo, surprizë? Jo, nuk e di apo e kam. Ndonjëherë ndodhi ato në njëri tjetrit që para se të hynin në program. Jo, jo, bora, e di andje vetë Kristo është këtë tip i romantik, është shumë i amël, shumë i mirë, edhe më mor mendja. Po ndiem. Ja, erdhi Kristo. Çfarë? Një varse? Aha. Varse dore, domethënë. Bërzylyk. Bërzylyk. Bërzylyk, bërzylyk. Okej. E pastaj vazhdoj. Me bukur. A ka një domethënie Kristo kjo dhuratë? Mund t'u lesh ndërkohë pas përqafimit sigurisht në vendin tënd për ta komentuar këtë surprizë tënde, sepse nuk është dhurata e parë që Rushja merr nga Kristo, edhe këto bizhut sa duket i pëlqejnë Kristos për t'i bërë dhurata, pas piercing vjen edhe ky bizylyku sot. Kristo, ka një domethënie? Po, Bora, kam dashur të them që të njohen tonë që kemi nisur, ta vazhdojmë edhe disi tjetë e lidhur të kun. Okej, okay. Rusha më tuaj si e pe këtë surprizë? Po ndihem shumë mirë, faleminderit Kristo shumë. Lutem. Për qafaj shumë, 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 edhe ndihem shumë e vlerësuar, edhe jesh shumë i mirë. Gjithashtu dhe ti zemë. Arjan, ke një koment për këtë dhuratë? Dhuratë e bukur, kohën e dur, momentin e dur dhe në situatën e dur që në bas takimit që kam bërë Rushja me Kristo. Më besoj që edhe Kristo paka shumë fokusin e ka shumë më të gusht tani, më të ke piketuar, më besoj. Edhe i ke vendosur që ku e ke atë... Duket qartë, besoj. Duket qartë, duket qartë që jetë Rushja më tepër se të vajzat e tjera. Mirë, okay, do të kemi edhe dy momente të tjera me dy nga DM tan, por tani është momenti i një surprize nga Melisa. Andi, nuk është një surprizë vetëm për ty, por është një surprizë për të gjithë ne nga Melisa. Oh. Melisa ka këngën e saj për të kënduar sonte. Kënga që do këndosh soti titullohet A ti. Është dedikim për Antin kjo? Po. Çdo këngë është dedikim për Antin. Ashtu, ëh? Po, është dedikim për Antin dhe për gjithë ata që mund të kenë menduar në një moment që kanë pas një mundësi me mua dhe unë gjithë kohë se kam pas mendjen dhe zemrën tek Anti. Shohim Melisën.
Faleminderit. Ishte Melisa me një këngë dedikuar Andit. Unë thash pak më parë që edhe Melisa ka një surprizë për ne, po surpriza rezultoi e tëra për ty Andit, se vetëm ty ta këndoja. Ma boni Allah. Askujt tjetër në këtë studio. Ishte gjatë gjithë kohës duke i kënduar Andit. Mirë, ne do të ecim me surprizat sepse janë momente shumë të bukura këto edhe nga Adim tan, është Bruno, një tjetër djalë që ka menduar të bëjë një surprizë sot. Po, kam bërë një surprizë për Florianën në këtë rast. Okay. Mendoj se ishte momenti dur që ta bëja këtë dhuratë në rast dashamirësie dhe vlerësimi për të. Okej. Mund ta marrësh dhuratën tënde? Floriana, ti e prisja. E prisja se po më pyste dje në fakt edhe më tha mos u vish shumë bukur nesër. Se nuk duhet vishesh shumë bukur? Nuk e di pse. Kam bërë këtë, le të themi, kutin me lule dhe me ëmbëlsira, meqense është shumë e ëmbël dhe ka edhe një pusull aty brenda, edhe gjithashtu këtë dhuratën tjetër. Sa pas ke shkruar Bruno? Hm? Sa pas ke shkruar? Është kartolinë e vogël. Mund të shkruaj akoma më shumë. Është pjesë e parë këtej. Bukuria dhe drita që rrezaton sa herë buzqesh bën çdo petale trëndafili të gjelëzojnë e të ndjen inferiore. Me shumë respekt dhe dashamirësi, Bruno Shemsha. Qika dhe poe. Shumë faleminderit. Çfarë është dhurata tjetër? Dhurata tjetër në fakt do ishte mirë që të hapnim tek pjesë e takimit që e kemi nesër, t'ja lënim surprizë, sepse është edhe një pjesë tjetër e dhuratës. Okej, ashtu e bëjmë atëherë. Okej. Nesër. Tani mua më bëri përshtypje pak letra, pavarësisht se Ariane po thoshte që nuk e dhe poet o Bruno. Megjithatë në një dhuratë në ditën e Shën Valentinit më tingëlloi pak çuditshëm për respekt dhe dashamirësi. Mendoj se ato janë gjërat më të vlefshme, respekti dhe dashamirësia për dikë. Duhet të shkoja patjetër te dashuria. Po jo, më mund të jo, më ke edhe për mua ato. Respekt po, dashamirësi gjë tjetër. Dashamirësia është një ndjesi që ma jep shumë të mirë Floriana. Kam shumë respekt për të dhe le të themi që ndjej një simpati shumë të madhe për të si vajzë. Edhe prandaj mendova që në këtë ditë ja bëja dhuratën asaj. Si është Arja? Mirë, ajo ishtë dukur i ka tingëlluar bukur, do më thënë, edhe vlerësohet dhurata, përpjekja, fakti që e ka shkruar, përsaj po të duhem të kapemi të fjalët, kapemi edhe nga të smojmë sa të duash, po e vlerësoj shumë, jam kurioze të dhurata tjetër, duhet një qka me veshje, me qënëse i kështë dhe në të rekomandim, por vëre dhe tufa e luleve ka formën e zemrës, po, ishte ashtu e vetëm janë në dyqan, apo e doje ti? Jo, e doja unë të tilë. Okej. Mirë, kemi edhe një djajtë të fundit e cili ka menduar që të bëj një surprizë sot. Në fakt, a i nuk është në studio, kështu që do më ndimoj dikush për duratën e ti? E ta, të qoj unë të marë. Mund të vish, Nikita. No! What the fuck? E shëjtë e mone, Leti! Apo, Bruno, mështë i këporosi te për dy jatë. Asë, qokolata dhe dhe këtë. Mikela, Serione sot nuk mundi të vinte në program, e gjitha të donë të pa tjetër, që në këtë ditë të kishte diçka, një surprizë për ty. Njëm dhe qokolatat e mija të preferuara. Po të shëllë e mbita. Nuk e di, që atë e tani tem që të putë shumë dhe shumë faleminderit. E prisi që ajtë kështë të menduar sot për ty? Jo, nuk e prisja dhe nëse do ishte këtu po, edhe do da kisha menduar. Fakti që nuk ishte, do me thëmë të prisja fare. Mori, ako ma më te për vlerë për ty kjo surprizë? E nishe nuk është, po. Ishte surprizë, bi surprizë. E të pse është tek familja ti, nuk harrojt me ndonë dhe për mua. Mirë të gjitha vajzat, thuaj se keni marë nga një duratë. Edhe Laureta e mori atë surprizën në fillim të programit e vetëm jashtë Fiori. Së di, stoli mjaftë i shkathët Aldisi, fli gjumë. Aldisi, mikrofon për Aldisi, një luta. Pse nuk utregova mjaftë i... Mjaftë, ose pse fli gjumë. Aldisi ma ka bërë një dhuratë mua. Ne jemi një njofje, unë nuk e ndjeja të bëja i dhuratë dhe... Pse ta bëj, du ta bëj, dhe mos do shmërisht. Plus durata jo të jam mund. Ja mos ju të regu, ka që i bravi. Mund duratën e pres nga me flani, se se ma bravi. Kemi pasur i takim edhe, duratën ja kam bodhe në takim.
Më fakt kërkoj ndije se se dija që është Valentini sot, më thot drejtën. Po do t'i bëjmë një këngë. Do t'i bëjmë një këngë shumë bukur. Do t'i bësh një këngë Fiorit? Do t'i këndoj. Si? Apo do t'i bësh këngë? Do t'i bëjmë një këngë pra? Apo do t'i dedikoj? Jo, do t'i dedikoj një këngë. Po jo sot. Fjalën që pusu për fol shumë keq. Si? Shumë keq po shpresh një këngë. Me vlami bën shaka me okay, ama me dialektin do të thosh ti. Do të thosh ti. Me vlami pa jap ti mikrofonin se të më bëj. Me vlami e thot në mënyrë shaka. Ti kreve ja keni mi bani ke. Po si me Jonathan? Po ti më jesh la, po ju pse ta merrni si shaka kur me vlami që të se me bën shaka. Po unë ali do të bëj se plasi sherri. Po më jesh, po nuk kemi po shaka me vlamin ti se do doja që kjo punë. Hajde gëzuar. Me emocione sa më pozitive kemi gjithë programin që po e shijojmë me surpriza, me momente të bukura kishim Mantin edhe me Lisën që na dhuruan të tjera emocione. U rikthyem edhe një herë pas në kohë, por sigurisht edhe e shijojmë gjithmonë kur i shohim të dy bashkë edhe kur shohim nga afër dashurinë e tyre. Faleminderit që ishit sot me ne. Faleminderit që na ftuat. Unë përpara se ta mbyllë së bora, du ta përshëndes fort Eminin, Mretin, nuk kemi harruar edhe ti mungo këtu se byrazerin ta tu e kemi. Okej. Mirë, kemi mbritur në fund të programit, edhe për sot sigurisht nesër do të kthehemi, unë e thashë edhe gjatë emisionit do të shohim takimin e Florianës edhe Brunos. Me siguri do të kemi shumë për të diskutuar në puntatën e nesërme. Deri atëherë, miropafshim. Bye bye.